Ja për cilin do të bëjë tifo Luiz Ejlli në Dancing with the Stars. Ditën e nesërme në Top Channel do të nisë spektakli I kërcimi Dancing with the Stars që do tjetë pak a shumë një rikthimi disa konkurentve të Big Brother VIP Albania 2. Luiz Ejlli do tjetë gjithashtu I pranishëm nesër në studio, por jo si garues, ai do të këndoj kolonën zanore të filmit të ri me Olta Gixhari në kuadër të dashurisë që pritet të dalë së shpejti në kinema. Vetë fituesi ka lajmëruar ndjekësit për faktin se do tjetë I pranishëm në spektakl, por nuk ka zbuluar gjithashtu se për cilin do të bëjë tifo. Luizi tregon se mbështetjen e ka me mishë shpirt për mikun e ti vispupa me të cilin dau edhe eksperiencën e ti në Big Brother VIP Albania 2.